Julian Shehu po jeton një ëndërr. Risia e Silvinjos për kualifikueset e Botërorit debutoi si titullar në takimin e dytë kundër Andorrës dhe prej atëherë po merr vëmendjen kryesore të Widzew Łódź, klubi polak ku ai luan. Golat në dy takimet e fundit të kampionatit polak ku janë korrur fitore tregojnë impaktin që kombëtarja pati te mesfushori që shihet qartë sa i ëmbël është me topin. Nga emrat e rrallë që kombëtarja i ka si produkt të kampionatit shqiptar, 26 vjeçari vjen me një intervistë enkas për Panorama Sport, nga dëmtimi i rëndë në sezonin e kaluar që e la për shumë kohë jashtë fushave, tek emocionet e aktualit. Sigurisht që nuk mund të mungonte dhe një koment për Laçin ku fitoi emër në futbollin shqiptar. Shehu ka dhënë edhe një koment për ndeshjen që kombëtarja shqiptare do të luajë në muajin qershor, atë me Serbinë. Tashmë një lojtar i kombëtares, si ndiheni? Është ndjesi shumë e bukur të jesh pjesë e kombëtares dhe të përfaqësosh kombin tënd. Ndihem shumë krenar për këtë gjë. Ftesa e Shqipërisë dhe besimi nga Silvinjo për të marrë minuta që në grumbullimin e parë. Emocionet ishin të mëdha që nga momenti që mora ftesën deri te debutimi nga minuta e parë kundër Andorrës. E kam thënë dhe më parë, për mua është një ëndërr e bërë realitet, padyshim ato ishin nga ditët më të bukura të jetës sime. Trajneri brazilian tregoi besim te ju, ndonjë fjalë që mund ta zbuloni në bisedë me të pas ndeshjes? Nuk pata një bisedë private me trajnerin pas ndeshjes, besoj ishte i kënaqur me performancën time, por mund të them se i përgëzoi të gjithë lojtarët pa përjashtim. Kush nga shokët e skuadrës të ka qëndruar më pranë në grumbullimin e parë? Më shumë kam qëndruar me Sherrin, Muçin dhe Brojën sepse i kam njohur kohë më parë, por të gjithë çunat më pritën shumë mirë. Deri ku mendoni se mund të shkoni në këto kualifikuese? Shqipëria ka një ëndërr e cila është botërori dhe ne do të luftojmë deri në momentin e fundit për ta bërë këtë ëndërr realitet. Një pjesë ka filluar të flasë për ndeshjen me Serbinë, çfarë duhet të presin tifozët? Serbia është ekip i fortë dhe lojtarë me kualitet të lartë, por nuk më pëlqen të veçoj emra. Duhet të përgatitemi për të fituar kundër Serbisë dhe të festojmë bashkë me tifozët tanë. Nga dëmtimi i sezonit të kaluar te rifitimi i vendit të titullarit, si ka qenë kjo periudhë për ju? Sezoni i kaluar ishte më i vështiri në karrierën time. Kalova një dëmtim të rëndë, por që u riktheva shumë shpejt dhe për këtë dua të falenderoj familjen time që i kisha afër dhe padyshim çdo njeri që kam punuar për t'u rikthyer sa më shpejt. Më pas, ky sezon nisi shumë mirë dhe shpresoj të përfundojë në të njëjtën mënyrë. Me Widzew Łódź gjetët golin në fitoren e fundit, si po shkon sezoni personal dhe cilat janë objektivat e klubit? Jam shumë i lumtur që arrita të shënoj në ndeshjen e fundit e që ndihmova ekipin të marrë fitoren. Në aspektin personal po kaloj një nga momentet më të mira në karrierë, për të mos thënë momentin më të mirë. Kemi dhe 7 ndeshje dhe jam totalisht i fokusuar për të bërë më të mirën time. Kaluam një periudhë të vështirë në fillimin e fazës së dytë, por që tani jemi rikthyer te rezultatet pozitive dhe shpresoj të vazhdojmë kështu. Sa e vështirë është të luash jashtë vendit, nga vjen mbështetja juaj më e madhe? Fillimet janë pak të vështira, kërkon pak kohë të ambientohesh me njerëzit, me kulturën dhe me stilin e futbollit. Padyshim mbështetja më e madhe janë familjarët dhe rrethi i ngushtë. Kontrata juaj është me opsion rinovimi në Poloni, është aktivizuar si opsion. Çfarë mund të zbuloni për të ardhmen? Po, i kam plotësuar minutat për aktivizimin e opsionit, gjithçka është e hapur, me këtë pjesë po merren agjentët e mi, jam i fokusuar maksimalisht vetëm te stërvitjet dhe ndeshjet. E keni ndjekur kampionatin shqiptar? Si mendoni se Laçi mund ta kalojë këtë moment të vështirë? Po kampion, kush shpallet? E kam ndjekur sa herë kam pasur mundësi, Laçi jam i bindur që do e kalojë këtë situatë, e njoh mirë mënyrën si punohet në Laç dhe jam i bindur që do e kalojnë këtë moment. Mendoj se gara për kampion është e hapur, të katër ekipet që janë në Final Four janë shumë të fortë dhe diferencat janë të vogla, kështu që ta fitojë kush ta meritojë në fund të kampionatit.